Ka kaluar një javë që nga sulmet e Hamasit dhe Izraelit, dhe është ende e paqartë nëse Izraeli ka plane për të nisur një sulm tokësor në Gaza. Izraeli ka kryer sulme të rënda ajrore në Gaza dhe ka sinjalizuar se ka më shumë për të ardhur, po ashtu është duke krijuar një krizë humanitare. Izraeli ka urdhëruar më shumë se 1 milion njerëz në Gaza të evakuohen drejt jugut përpara një operacioni të mundshëm tokësor izraelit. Sipas kombeve të bashkuara, shumë palestinezë lan shtëpitë e tyre të premte, ndërsa Gaza po kthehet në një shkretëtir nga bombardimet izraelite. Kriza humanitare e Gazës po thellohet me paralajmërimet që njerëzit janë në rrezik nga uria. Të paktë 1900 njerëz janë vrarë në Gaza, sipas Ministrisë Palestineze të Shëndetësisë.